Ka zhvillimet e këshilli i sigurisë, i cili është mbledhur në orën 10, ose është paralajmëruar s'pak që do të nisë mbledhja në orën 10. Rina, si është situata aktualisht kur po flasim, a ka nisur mbledhja? Po na ile der në momentin kur ne po flasim, Këshilli i Sigurisë tashmë ka përfunduar mbledhjen e cila është paralajmëruar që në orën 10 nga kryeministri i Republikës Albin Kurti, për shkak që kemi parë duke dalë nga objekti ekzekutiv disa prej ministrave të cilët me ligj zhutakon që të marrin pjesë në mbledhje të tilla të Këshillit të Sigurisë, saherë që ato thirrën nga kryeministri i Republikës, sikurse ka ndodhur sot, pra që në orën 10 kemi parë teksa dalin nga objekti i qeverisë së Republikës, ministrën e ekonomisë Artane Rizvanolli, ministrën e drejtësisë Albulena Haxhiu, po ashtu këshilltarin shefin e stafit pra në kabinetin e presidentes së Republikës Vjosa Osmani, zotin Blerim Bela, të cilëve u takon që të marrin pjesë në këtë mbledhje krahas zëvendës kryeministrave të qeverisë, po ashtu ministrit të punëve të jashtme, ministrit të punëve të brendshme, ministrit të drejtësisë, asaj të ekonomisë, si dhe ministrit të për komunitete dhe kthem që në këtë rast është zoti Rashishe, të cilin nuk e kemi parë akoma që del nga objekti qeverisë, po ashtu ministri i mbrojtjes, i cili është akoma, pra zoti Maqedonci, Jup Maqedonci është akoma brenda objektit të qeverisë, i cili ka marrë pjesë shoqëruar këtu edhe nga komandanti i ushtrisë së Kosovës, pra i FSK-s bashkim jashari. Më herët në qeveri, pra në mbledhjen e këshillit të sigurimit, ka qenë i pranishëm edhe drejtori i Agjencisë Kosovare për Inteligjencë, Petri Tajeti, i cili e ka lëshuar mbledhjen më herët, ndërsa kemi marrë vesh se ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveshla është zëvendësuar nga zëvendësi i tij në këtë mbledhje për shkak që vetë nuk ka qenë i pranishëm, njësoj sikurse edhe zëvendës kryeministria e pa zëvendës kryeministria Donika Gërvalla që mban edhe postin e ministrës së punëve të jashtme për shkak që në vend të saj këtu ka dalë zëvendës ministri punëve të jashtme Kreshnik Ameti. Kemi pyetur natyrisht për parim kryezion zëvendës si ekzekutivit nëse do të ketë deklarim apo konferencë për medje pas përfundimit të mbledhjes së Këshillit të Sigurimit, i cili duke që në një farë forme po vazhdon akoma vetëm me krerët më të lartë të mbrojtjes mes kryeministrit dhe ministrit të mbrojtjes Ejup Maqedonci dhe po ashtu këshilltarëve të cilët kanë qenë brenda kësaj mbledhje apo konferencë të jashtëzakonshme për media dhe po presim akoma një përgjigje për ta sjellë më pas tek shikuesit.